E kemi thënë prekohësh, këto janë stacionet e fundit të denigrimit moral dhe politik, të një teatr opozite që për asnjë çast nuk ka menduar për interesin e opozitës, për asnjë çast nuk ka qenë përkushtuar për interesin e shqiptarve, por vetëm për interesat e veta personale. Tani, provat janë para gjithë botës që t'i shohë. Janë ashiqare provat që këta që bërtisnin për asgjësimin e pluralizmit, janë bashkasgjësues të pluralizmit. Këta janë pjella dhe ripjella të Katovicës, ku duan të rikthejnë Shqiprinë. Kur më parë nuk ka ndodhur që një parti në pushtet. Në këtë rast, partia e lindur nga partia e diktaturës, të gjej kompromisin kaq lehtë në fshetësit plot me ata që i thonë vetës opozita e saj, për t'ja falur ndeshjen akoma pa filluar. Ky është pazari. Pazari është që Edi Ramës t'i jepet ndeshje akoma pa filluar, me kusht që Sali Berisha të mbaj fanelën e vjedhur të kreut të opozitës. Sigurisht nuk bëhet fjalë për një stadium dhe nuk bëhet fjalë për spektator dhe tifoz në stadium, bëhet fjalë për Shqiprinë, bëhet fjalë për fatin e shqiptarëve. Të një Shqipërie që ndonë se e përgjysmuar për shkak të një qeverie dështuar koke këmbë e të korruptuar deri në palcë, prapë se prapë, sot në shumicë dërmuese i refuzon të dy dhe kërkon ndryshim. Kur kjo krizë nisi, kur gënjeshtat fëllishta u hodhen mbi ne, mbi ju, mbi mua, ju kam kërkuar që me durim dhe me vendosmëri ta përballonim me bindjen se koha është ilaçi më i mirë dhe se koha nuk do ta lërë të drejtën dhe të vërtetën të mbytet. Pra koha e ka nxjerr zbuluar të vërtetën. Koha ka treguar para çdo kujt që i ka syt në ball dhe veshët për të dëgjuar se e gjithë kjo betejë nuk është bërë për të shpëtuar opozitën nga Edi Rama, po për ta dorëzuar opozitën tek Edi Rama. Një pazar të përbashkët për të shpëtuar nga drejtësia, për të shpëtuar nga damkat euroatlantike, një pazar i përbashkët për hallet të përbashkëta. Për hallet të përbashkëta. Të njëjta, identike. E pra këtu, është fare e qartë se ka dy opsione. Opsioni parë është ky lum qelbi politik, ku janë bashkuar dy prrend për të përmbytur me këtë qelb gjithçka të mirë, të vlefshme, të virtytshme që ka mbetur këtë vend. Për ta kapëruar gjithçka, duke filluar me goditjen ndaj spakut, vetëm institucion kushtetus të pavarur që po godet korrupsionin në nivelit lartë, dhe për të ruajtur status quo, gjendjen kështu si të është. Me një Shqipëri pra pa demokraci, pa gjykata, pa zgjedhje të lira, pa media të lira, pa ekonomi të lirë tregu, pa mirëqenie për shumicën dhe për, me luks për një pakicë të vogël hajdutësh me pushtet dhe të pushtetshmësh hajdut. Sot, duket sikur ta kanë në dorë edhe arën, edhe gurin. Dhe për vëzhgues me sytë për dhe, e kuptoj fare mirë që kështu duket. Po ta ngreni pak kokën, po ta ngrem pak kokën, do të shikojmë se me gjithë kontrolin evident të instrumentave të pushtetit korruptuar, për ballë ka një shumicë absolute shqiptarësh që mezi pret festoj shporjen përfundimtare të të dyve dhe gjithçka që ata përfaqësojnë. Njerëz të cilët nuk pranojnë që 34 vite pas
diktaturës, fëmijët e tyre jetojnë edhe në 30 vite të tjera, një Katowice dytë, dhe një klase politike që nuk e lidh asgjë